Kur kanë ardhë cigaret? Hmm? Kur kanë ardhë cigaret? Ta kam lënë, e ke marrë? Qysh s'e ke marrë, mos baj gare tash. Po për zotin s'e ke marrë, më ta se lira ka ti, ti e ke mshirë sy që shtët edhe nga më qëre, ta kallzoj një sen. Unë, e ku, një person, kur është tu flajt, në qoftë se është tu flajt me të vërtet, edhe i ka sytë mshil, nuk i livristin këta. Apo kupton, në momentin që ti mshil sytë, qërë është tash, që kom sytë mshil, veç pak, unë jem tu bo kështu jem tu flajt tash. Qërë. Kur flen një person, kapakt e syve i ka qetësu, kapakt e syve nuk lëvizin. Ti kishe pas sytë mshel, edhe kapakt e syve të bëjshin kështu. Ja, ti të më thosh jam, jam gjumë, as jam gjumë. Nuk je ka në gjumë. Unë më tha Stelina i kam mund, tha. Nuk je ka në gjumë. Më tha Stelina i kam mund. O, shifet prej kapakëve, ti i ke mshel sytë, po s'je ka në gjumë. E, mirë. Kur livrit kapaki i synit, ti je tu bo filma, je tu bo seriale. Po kujt po bëja filma? Ha? Kujt po bëja filma? Nuk e di. Unë s'kam ditë kush janë dhopë, dhe thotë po bëj filma. Kujt po i bëja vetes time? Nuk je kanë tu flejt, se kështu të bëjshim. Unë, Mateo kanë ardhë cigaret e. Përe, kujt kam qenë duke bëj filma? Mateo kanë ardhë cigaret. Mos mi shit më këto filma. Ore, kujt e kam bo? Po s'di ke dash me bë kështu tu flejt. Po kujt? Kujt? Ke qashtët? Po gjysh, vetes time e kam pasur kur kam qenë duke flejt. Mirë, sonte kur të bjen me flejt, me kontrollu a të bojnë qështu ajo. S'më kallzo ti mu. Që se le se që kallzo ti mu. S'më kallzo ti mu, se di unë. Po që di ti, a isha në gjumë unë apo jo? Po unë e di që nuk je kanë tu flejt. Mirë. Edhe unë veç i thash Selinës se thirra dy herë nuk nuk nive, thash Selinës thash thuj Mateos thash se po vjen dikush pja vidh se ke pas boksën me cigare. Unë jam çu. Kam nejt. Kam dal, erdha, ika. Edhe më pyetën se dikush më tha për cigare. E pastaj më tha Stelina i kam marrë unë tha. I ka lënë Brikena, tha i mora unë. E thash tashi që do vi t'i marr pastaj. Unë thirra thash hajde po vjen për mi shpën, dati që kanë tu flejt më Po pra, më tha pra Stelina t'i ka lënë Brikena, tha t'i mora unë, tha. I thash mi bas darkës. Nejse. Që kam dhimë se më zju? Ha? Më të dhimë se më zju? Jo, po s'e kanë tu flejt, se ah, pash. Oh, mirë. I vretë sy. Tash, okej, tash do me bo filma, rri bo filma. Qajo salsa shumë e mirë. Salsa, salsa, qajo salsa. E lartë. Që të një jo? Salsës? Salsë. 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 Na i thëna salsa. Ndi? Hamburger. Në fillim e zi i kuptoja. Ma ke shpjegu. Po mirë me që e hape se tem. Po veç thash që ma ke Po dhe që që tash i morë vesh krejt unë. Që tash? Më me fol lirshëm. Që hiq mos tani. Shlirë më është me fol, jo lirshëm, shlirë. Ka dhe lirshëm e thë. Shlirë. Hiq mos tani. Ndërkohë, Qa? Gjithë ato që kanë punu në palestër në Prishtinë, me minë vetë ama ata, po, po me Kosovarë u përplase. Mishin për kunja. Kemi me të martu në Kosovë, po po i thojam. Kunja. Po po, po. Kemi me të martu në Kosovë, thoshin, po po i thojam. Ç'lidhje ka? Hmm? Ç'lidhje ka? Po më hidhshin kunja. S'do martosh. Hmm? S'do martosh në Kosovë. Ku e di ti? Hmm? Ku e di ti? Nuk e di. Me qenë se i ke thanë jo, është jo. Kuq më ka duk që ajo ka mirë. Që që atje? Që ajo pjesa e zezë më ka duk si fantazm. Më ka tut. Që ajo që atje, që që ajo që atje zezë. Thash mos është tu na kqyrë dikush. Është i fry. Po deshe ikë. Po. A pe, a pe kap të qata, mm -hmm. qëto, edhe ka një qase. Ishte kënaqësi të darkoja me ty zonjush. Faleminderit Hepsi. Po Hepsi dhe Hepsi do të më thon faleminderit. Shu. Ti merresh sot madhen edhe një kësi. Dhe frysh ata bëj. Ha? Do dhe frysh. Jo, se ma vidhe iden. Mere. Paçim, shifemi në sfidën e radhës, që do jem vetëm. Mm S'do fitoj Mateo. Uh, oh, po, të fitume. Do fitoj Brikena. Hajde, se bënë me hile i herë, mos fitoj se do fitosh prapë. Po, po, ti po ti. Hajde, hajde, Brikena. Hajde, hajde. Të kujton?